Kryeministri grek Antonis Samaras i kërkoi më shumë hapësirë për frymëmarrje kancelares gjermane Angela Merkel gjatë një takimi që pati me të në Berlin. Ndonse tha se do të dëshironte që Greqia të mbetet në Eurozonë, Merkel nuk pranoi të bënte gjykime të parakoshme për progresin e Greqisë drejt reformave dhe se do të priste përfundimet e një raporti zyrtar të trojkës muajin e ardhshëm. Gjatë konferencës së përbashkët për shtyp që pasoi takimin, Samaras premtoi se Greqia do t'u përmbahet angazhimeve dhe do përmbush detyrimet. Në fakt, kjo është ajo çka po ndodh tani, tha ai. Ne nuk kërkojmë më shumë para. Greqia kërkon më shumë kohë për të marrë frymë, u shpreh kreu i qeverisë greke. Trojka po shqyrton nëse Greqia ka bërë progres të mjaftueshëm drejt reformimit të financave publike dhe paketa e ardhshme e ndihmave për vendin varet pikërisht nga raporti i Bashkimit Evropian, FMN-s dhe Bankës Qendrore Evropiane. Pas takimit me kancelaren Merkel, Samaras do takohet të shtunën edhe me presidentin francez Hollande.